6 gjuajtës Mig 29, 30 tanke Sht-72 dhe 30 auto blinda pritës të bashkohen Serbisë me marrëveshjen për blerjen e sistemit traketor, të cilën në Rusi e kanë nënshkruar kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić. Avni Islami njohësi çështës së sigurisë thotë se agresioni i Rusisë dhe pjesëmarrja e saj në luftën në Siri ka bërë që Serbia të jetë më agresore jo vetëm me Kosovën, por edhe me vende të tjera të Ballkanit. Pozita gjeopolitike e Rusisë dhe agresioni i saj në disa vendet, por edhe pjesëmarrja në luftën aktive në Siri, në një farë formë e ka trimëruar edhe Serbinë, që të jetë më e fortë dhe më agresive edhe në raport jo vetëm me Kosovën, por edhe në raport me vendet e Ballkanit. Islami thekson nevojën për krijimin e ushtrisë së Kosovës, që do të duajë sa më parë të krijojë ushtria dhe të pajiset me pajisje ushtarake. E sa i përket Kosovës në raport me Serbinë, ne realisht ende nuk e kemi formuar ushtrinë e Kosovës, e cila do të ishte prioritet dhe se pozita e vendeve sot në botë mund të ndryshoj në çdo rast dhe Kosova do duhet që sa më parë të jetë shtet me ushtrinë e vet dhe nëse vërtet kemi miq duhet që sa më shpejt formohet ushtria dhe të pajiset me pajiset më moderne ushtarake. Edhe për njohësin e sigurisë Drizan Shala, thotë se investimet në anën e mbrojtjes nga Serbia duhet të shihet si alarm për Kosovën, Shqipërinë, por edhe për të gjithë rajonin. Në shoftë se marrën përbazë deklaratën e kryeministit të Serbisë që ka bën një marrëveshje rreth 300 milion euro të investime në forcën mbrojtëse, domthonë të shtetit të tyre, kjo duhet shifet si alarm për Kosovën dhe Shqipërinë dhe vendet të tjera të rajonit, sepse Serbia është duke përgatitur për një ndryshim eventual rajonal në proceset gjeopolitike dhe gjeostrategjike. Drizan Shala thotë se Kosova nuk është e përgatitur në raport me shtetet fqinjë. Në kontekst të parë, domthonë në shoftë se shohim, domthonë Kosova është e përgatitur, po jo në raport me forcat të cilat janë në shtetet fqinje, po ne kemi përbasi NATO-ja dhe KFOR-i mund të asistoj në raste eventuale. Gjatë muajve të fundit, investimet në pajisjet ushtarake ka pasur edhe Kroacia duke investuar në pajisjet të ndryshme ushtarake, e që më pas investime ka pasur edhe nga shteti Serbisë, që kryeministri këtij vendi i ka quajtur akt historik.